është rikonsultuar dhe ka përmirësuar ndjeshëm kushtet akomoduese për qëndrimin ditor të të moshuarve. Bëhet fjalë për qendrën ditore të bashkisë Kukës për këtë kategori e që frekuentohet çdo ditë nga të paktën 70 të moshuar. Do janë nervum që përna respektojnë dhe plejve, e kanë kompletu plotësisht. Rekonstruksioni u mundësua falë bashkëpunimit me ambasadën e Zvicrës dhe UNDP-s, përfaqësuesit të cilave ishin në përrrimin e kësaj qendre. And also want to share with you that gjërat kryesore, kushtet kryesore për të pasur një jetë të gjatë të shëndetshme është mundësia për të qenë të lidhur me njëri tjetrin. Dhe mendoj që ardhja juaj në këtë qendër është një mundësi shumë e mirë ku ju të keni një vend që të jeni të lidhur dhe të bashkëpunoni dhe që të qëndroni gjithë kohën së bashku. Shqiptarët duhet jemi krenar që gjyshrit, baballarët, moshën e tretë duam fort. Kryetari i bashkisë Albert Halilaj tha se vëmendja e institucionit që drejton do të jetë gjithmonë në përkujdesjen për të moshuarit dhe krijimin e kushteve për ta. Bashkia Kukës ka gjitha seriozitet më të madh për të respektuar dhe vlerësuar moshat e treta. Për herë të parë që qendra u hap rreth vitit 2010, pensionistët e të moshuarit kalojnë mesatarisht 10 apo 12 orë në ditë përmes lojës së shahut, dominove, leximit të shtyvit, por dhe konsumit të një çaji apo kafeje.